Banorë, a më dëgjoni? Kam në duar zarfin me emrat e dy më pak të preferuarve. Me televotimin që është hapur dhe është mbyllur po sonte, dy më pak të preferuarit do t'i shtohen nominimeve. Banori i parë, më pak i preferuar nga televotimi i publikut është Ibro. Dhe banori i dytë më pak i preferuar është Sasa. Sasa dhe Ibro janë dy banorët më pak të preferuar të cilët do t'i bashkangjiten nominimeve që do të bëhen brenda brenda mbrëmjes.